Fatjon Kuqari, pjesë e projektit të madh televiziv, janë të cilin program do ta shohim. Fatjon Kuqari është një ndër personazhet që spikati në formatin e dashurisë për karakterin e tij, disi impulsiv. Edhe pas daljes nga programi ai bëhet shpesh pjesë e mediave roz për jetën e tij personale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke u kthyer kështu një ndër personazhet e preferuara të publikut shqiptar, por duket se eksperjenca e tij në televizion nuk ka mbaruar. Shumë shpejt Kuqarin do ta shohim në një program televiziv në Ora News si prezantues. Emision ky që do të shoqëroj publikun çdo mbrëmje dhe do të zgjas rreth 120 minuta. Këtë lajm si fillim e ndau me ndjekësit e tij në një postim në Instagram, Ronaldo Shaka. Fatjon Kuqari i bashkohet RTV Ora nga 11 qershori, çdo mbrëmje në ekran për 120 minuta. Suksese, shkruan ai. Mbrëm nuk pati asnjë reagim nga Fatjoni, mirë po ditën e sotme ai e ka ripostuar storin e moderatorit Shaka, duke e konfirmuar kështu lajmin. Thank you.